Duartrokitje, Adri dhe Iliriana. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhën, ndërsa me juve është Shkurta, vajza e cila nuk i trembet syri. Mirëmbrëma, Shkurtë, dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma, Dini, edhe mirë se ju gjeta. Kënaqësi me ju pa aty me këtë energji e cila u futi pa kurrfarë hezitimi. Pikërisht, O, Dini! nuk e kemi thënë gabimisht që ti je vajza që nuk i trembet syri. O, Dini, s'u mbledhe pak se këta janë të shyreqëm. Po e, A po e, beson u që edhe kall- një 15 minuta kësha u vazhdu kall ta kisha bu. studioja këtu, u kall Shyret studioja halo këtu. ma shumë ta kisha bue. Dini! Do ta bësh O, brenda Dini, në shtëpi hajde që do- shyretin. Që ta dy i keni pos shumë, shumë çiftin ma të mrekullueshëm të mundshëm. Edhe besom Zot që e kom përcjell Bigun me knaqësi ma të madhe të mundshëm, sepse çifti i tyne ka dhonë shumë edukat, shumë kulturë, shumë respekt, edhe kanë qenë shumë shembullor. Faleminderit. Do Zoti kësi. Shumë faleminderit, Shkurte, Njerëz Shkurte. kemi sa ma shumë. Zoti Shkurta, E vlerësojmë Shkurta, tepër. ne ty të përcjellim në shtëpi, futu, se e di që edhe po vjen shi jashtë, futu brenda shtëpisë, sepse i kam edhe dy fjalën e pak ca llafe me A Adrin një dhe veç me unë s'pe di se Ilirianën. kanë bo shyret këta. Po, pa tjetër se e kanë bo shyret. Po edhe Si në ty. orë pranvera. Është shumë mirë që tu ka hek edhe stresi edhe emocioni i natës së parë, kështu që No. shtëpia të pret. Hajde, Shtëpia të pret, hajde me kollën, sepse do ta faleminderit. shohim edhe klipin prezantues. Me kom të hajrit, Hajde me kom të hajrit, bismillah. Me bereqet. Adri dhe Iliriana. Mirë mbrama, mirë mbrama dhe mirë se erdhët sërish në Mirë Big se ju Brother. gjetëm. Se Edhe sot me E emocione. Kënaqësi me ju pas, me bereqet edhe ky shi. Ta gjemi. Çfarë do të thotë për ju t'i përcillni banorët e ri në këtë eksperiencë që ju vetë e keni përjetuar? Për neve realisht u konë eksperienca ma e mirë në jetë, edhe e kemi tregu gjithmonë, edhe e kemi pranu që ja kem po hajrin, edhe i urojmë shumë, shumë, shumë suksese banorëve, edhe të na dhurojnë sa ma shumë show, humor, muzik, pasi që posh këngëtar, posh artista, posh edhe njerëz që bojnë show. Edhe për Shkurtën i uroj shumë suksese. Adri, edhe ti. Faleminderit shumë. Po, Dini, e kena pas normal vështirë, e kena pas në fillimin, dhe s'muna me spjegu, po normal tani edhe darsmën kur e kena bo, me Ilirionën jam martu dy herë. Do të thonë, kur një s'u martu kërkush dy herë këto. Kështu që kena kujtime edhe përjetime shumë të mira. Na keni dhuruar momente shumë të mira gjatë gjithë edicionit të dytë të Big Brother. Faleminderit edhe sonte që jeni në Shumë këtë natë faleminderit. shumë të rëndësishme për ne si produksion dhe Big Brother VIP Kosova. Siç po e shihni, jemi rritur, po rritemi dhe po dhurojmë gjëra të bukura. Faleminderit që ishit pjesë e Shumë familjes sonë sukses edhe këtë për ju. natë. Ndërkohë që Shkurta po pret të futet në shtëpinë më të madhe në vend dhe më të popularizuar, e shohim klipin prezantues.